А, до... Dhe vjen vëmendja ata nga akuzat o shqep, po Nika nuk u ndahet me atë. Se e futën prit ata që dy. Që dy, se edhe këtë çështje të dy e kanë bashkë, se këta autoritetin tani me këto emrat e rinj, të dy e kanë bërë bashkë. Se autoriteti 17 majit ky. E kupton? Edhe kujtojnë këta se me prallat tilla, po shfokusojnë i lirë Recep Metën nga revolucioni antikorrupsion. Nuk kam parë dohënë njerëz më të mirë dhe pula më pa personalitet. Po desa dela ajo pula e kuvendit aty. Sa shu është, nuk është. Të gjë pa dinjitet është. Përdoret në atë mënyrë, se unë e kam respektuar, pavarësisht se nuk është sjell mirë. Edhe thotë shqiptarëve ne do zbulojmë imën. Turpi i madh. Faqezës. Mos e di, kanë personalitet ta njerëz, s'kan personalitet. Po ata kishin këtë shqetësim bëdej telefon, se unë e kam respektuar gjithmonë. Po çfarë do presësh? Me mesatare 5 piksa. Apo, e mbani mend apo? Si e kputën studentët? E kputën edhe këtë gjatin ata. Po ky kishë lulushin edhe u sabotoi atë. Se gjysmë e qeverisë me gjithë këtë pulën e hoqën ata. Tani kanë ndryshuar gjërat. Parlamenti do të kthehet popullit, do merret me çështje të mëdha, të rëndësishme. Dhe parlamenti i ri kuptohet se ky është parlament. Ju shikoni si ka degraduar.